Jemi 20 minuta këtu. Klasën mi çuna, shpërthye pusetat. Shpërndajeni live-in, bëni like. Po mace, leri këto muhabete, jemi për muhabete pozitive. Live-in. Hajde mace, futu dritare, hajde futu. Hajde të rrisim live-in. Faleminderit. Hajde mace, futu. O mace! Ah, po sa vërtet. Futu dritare se këta U TikTokat futa, e mëdhenj. U futa, Dëgjo prit të pak mua, zhvishen. mace. Ah, Dëgjo pak. ah. Këta TikTokat e mëdhenj kur duan të rrisin followersat, fusin njerëz dritare, i ke parë ti? Kam pas, e, i kam kalu në këto gjana, i kam kalu këto gjana, o lungo. I kam kalu Dhe këto. mua s'vin këta, s'vin telefon, rina aty. Nuk I kam vin. kalu Ta unë, fusin unë te tani. Luljeta, po Luljeta se di të jetë femra apo mashkull. Nëse sa mos zhvishet e, mos ta heqi brekët e. Se ti ka mall më është mashkull. Po do jetë mashkull të zhvishet Po në me zhvishet. Luljeta, po shau e ke problem ti? Jo, vazhdo ti, mu. Jo, jo, s'fus njeri mace, jo. Bëni like për 100.000, ure këta s'bëjnë dhe like me mace. E, Po sa bëni bukur mo aty. like njerëz, bëni like. E, sa bukur aty, sa Na bukur. erdhi Liza nga Suedia, re çuna, me E, lungo, mace, shumë unë bukur. jam, unë jam, a quhem unë influencer me drejtat plota mace. Influenza, Pranoje dhe jo, ti jo njerë, akoma. Jo pranoje. akoma. O lungo, jo akoma influenza, e di, e di. Ti e di jo ku- akoma, nuk po E di tregoj ku ti foto. influenza, o lungo, e di ku ti thua influenza. E kupton ku janë influencat, janë nga 3 4K live, live. 4K i ka i ka super herë, 4K Ti live. dhe ka 3 K-ja E live. ato janë influencat Unë e jam mëdha. regjisor, thot njeri me Këtyr Mirë, Albania. mirë. Po ato janë influencat e Regjisor. lungo. Ua, faleminderit, RPC. E, influencat janë ato që kanë live ka 2 nga 3K. Kam unë lojtar. Kam unë për zot në të rrefsha. Unë nuk ja çoj lojën, e di pse? Si gjithmonë ka 3K live. Është një aktore dreqi, Po që aktore mace, është. po ne, po ne jem, unë jam leadershipi TikTokut, thot E, njeri, po unë jam mace regjisor. TikTok. Ja, Lunga, unë jam mace TikTokut. O, zoti jam. o mace, kjo Ah. është diga më e madhe. Kjo është diga më e madhe në botë, o mace. Diga E. më e madhe në botë, e dije. E, pra e. Elektriku, ha? Elektriku madh, ha? Po ti e Elektriku. late, Është elektriku Kjo aty. qa bëhet mace, spektakolar. Tani to, o mace, do vemi te vendi më i bukur tani te një te lumi i madh. Është një lum tjetër më i madh i quhet Parana, lumi Parana. Është lumi më i madh pas Amazonës. O, lunga, Ndahet po tre buk me kufi, vetë. tre shtete. E, buk me vete ke marrë ti? Qa? Buk me vete ke marrë ti, me që ke shku kaq lart, a da hash buk ti? Buk më. Çantën. Engra buk, mace, engra buk. Ah, Engra buk. ah, se Mace, thash se. engra buk, mace. Ah. Po pse s'na vin TikTokra? Ure këta TikTokra të tjerë pse s'na vine? Prit, Vim, prit vim, tjetër. s'mora, po vim, Fusim vim. kjo do fusim. Mobilieri Bajrami, mu na del mashkull, prit rrim gati. Kish mashkull. Si e vlla? E shikon? Mu na del kështu më që na shan. Jo, mos do dali pa brekere. E, e di që Eva. kishin pa njanit, e di që kishin pa njanit, për zotin të betohem, e kishe fut drita ishe çvesh kishe nxjerr atë poshtë. Ah. Për zotin kishe Lungo, Për zotin kishte heq brekët, mashkull ishte. re. Për zotin kishte heq brekët edhe po i binte me dorë. Ua sa turp. Mos futin e një kotën kotë, Lungo se Ua, të mime. ku e? Ku? Do bëjnë meme, për zotin të bëjnë meme. Për Jo, zotin. jo, jemi që jo, të rrim ne, të rrim ne, mace. Shpërndani pak live-in e çuna. Shpërndani, shpërndani. Shpërndani live-in e çuna. Te ka sa njerëz sa të dush, ha. E, na je. Po Kosta, o mace, Ah. do me thënë, Lunga se meriton emrin. O Lungo, ti Do ke me thënë se meritoj akoma unë lideri i TikTokut për esplorime. Jo, jo, akoma, akoma, ka, Eh? ka. Akoma Lungo je përpara, vazhdo programin ti, ec Akoma përpara, jo. avash avash. Tani, Je, je pak. Po jo shumë. të them çuna, pa shkruani e çuna, e meritoj unë lideri i E TikTokut meriton, e për meriton. udhëtime, për esplorime, për E meriton. live-et më fantastike që kanë ekzistuar ndonjëherë. E meriton e Lungo. Vdes të keqi çik shmarove. Panajotit, fusi Panajotit po. Se di kush është Panajoti pa. Si vdes me mace, po është realiteti është ky me mace. Hajde Tego, prit marrim dhe Tegon. U, Prit, hajde nuk Tego. futet me muaj. S'futet me muaj, se Hajde thotë Tego, nga hajde shafët. arrit çik live-in. Ja, po nuk futet me muaj, se Hajde thotë nga Tego, shafët. nuk shan njeri, nuk të shan, mos u shani. Sot Ja, unë jemi unë jam për ke ty, paqe, unë nuk mos jam u ke shani. Mos Unë u jam ke shani. ty. Lungo, jam ke ty, nuk jam ke Tego, unë jam ke ty. Mos u shani. Do do bëni Ja, ja, paqe, pa merak. Do bëni, mos u shani. Shtypeni, Të shtypeni, lutem. shtypeni. Ne jemi Tego, qa mendimi ke ti vlla? shumë bukur. Të pëlqen? O Tego, Lungo e meriton, e të pëlqen kjo meriton. pamje E dha? meriton. E është super bukur. E meriton djalë. Spektakël do lart e pe lart Tego. Qa pam. E, o Lungo, që është ajo O buja Tego, do rri mash. çikë vlla, rri, rri çikë. O Lungo ku je këtu? Dy minuta. Ti Lugo Bossi. O Lungo o Tego, mos ikë vlla, të rrisim çik live-in se ju jeni TikTok e mëdhej. Të lutem, Prit. Zot. rini pak. Rini të tërë, mos ikni 2 minuta se do ikim. Do vemi, do vemi te te tre, te tre lumit, te tre kufit me lumi me gjigant, lumi i madh. Tego, qa mendimi ke Tego, të pëlqen? Je si Top Channel, Nika thot, a, e vërtet është. Top Channel je bërë, Lungo. O Tego, O Lungo, pa to qenë aty që Apo ka shtëpi aty? A ka shtëpi aty ku je ti? janë qenë, janë te, te Kristos. Janë te Kristo, mo, janë dhe. Ah, Këtu, këtu, janë këtu te mua në Tarac, janë qenë, kanë dy bulldog. i Sa qa po, pa di si i ngjoj si ku i ka Kristo, Lungo. qa mendimi ke? Kristo, kam një pyetje për ty, vlla. Qa mendimi ke ti për, për Lungon, për këto live-et? A na shkon Po më edhe vjen keq o Explore Lungo, Channel? o Lungo. Më fali sekond. Unë dek Kastile për ty të shkruajta Kastile një këngë, që është bërë kënga jote do bëhet viral nga vas nga vas. Unë se shkruajta kot të vlla, unë e shkruajta se je boss i TikTokut. Tash shumica që s'ta arrin dot, do thot E. shumë gjëra. Ti se vret mendje, ti ecën përpara vetëm. Ecëm. Top Channel ka pe lajmin. Ne jemi esploratora, jo, jo këta fortët që dalin aty marrin famën kot të ushajt njerëzit. Ere çuna. Po ne re ne shi- ne japim bukurinë e jetës ore, vazhdojmë ore, vazhdojmë. Se mos të hash, do të hapësh live-in tënd. Kush ta hapi? O mace, mos prisha punë, Ah. mos do të hapësh live-in. Jo, më jo, se futëm pastaj, unë nuk e di ti, e di ti sa çaloj bukur kam bërë unë. Po sot do ri të mundohemi çik, dëgjoj Lungo. Sot do ri që të shkruaj për Ah. këta të tut këtu që të bëjnë like ty, këta që të hedhin uh, kështu. Lule, gjëra do shkruaj një këngë për Po, këta. valla. bëj një këngë, vlla. Ore, je që je ti, gjo këtu, je që je ti, me që qenke pak e këto muzika, ma baj këngë për mu dhe për Lungën, na mytën. Jo, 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 Po. jo. Ah, ti këtroni. Jo. Kristo, nuk do të bësh një këngë për të gjithë se pastaj, o Kristo, dëgjoj nuk do të them vlla. diçka vlla. Nuk e ka me macen. Ti po bëre për tërë, ikën lezeti, s'kelet me litit, dimit edition. Nuk ka me Në kuptim. rregull. Në rregull, në rregull. E ziza, Jo se sa ti po i- bën të gjithë, dhe E, marrë ma nuk shkon ajo, jo, nuk është për, për po, ikën lezeti, se ikën lezetit. O TikTok, Lungo, më kam bërë TikTok pis i bëj këngë, më vetë kam bërë kushton. TikTok. Më kam bërë pis këngë TikTok, më mi kam po bërë se të ka me pistat. ty. O mace, po se ka me ty unë, o mace, nuk e kam. Tani unë, unë do u heq, Didi, mace, më fali faleminderit, sekond. se do flas pe njerëzit poshtë. Ha. Ika mace, miru pafshim. Ika Kristo. O Kristo, Mi... rri çik vlla. O mace, mos Mirë, të mërziti, të hoqa. Flasim çik ne me njerëzit tanë. Jo, o Kristo, hajde fol vlla. Qa po Ha, thoshe? vlla. Jo, jo, thjesht, thjesht, mos e vrit mendjen. Unë thash, do t'i bëj një këngë për çuna, do ri unë se e dëgjove këngën e atij ti, të El Chapos. E dëgjova vlla. Ja. Tani o Tash do Kristo do bëjmë të heq 2 minuta do të fus më vonë vlla. Vazhdo, vazhdo, vazhdo Jo, jo, puna, do vazhdo flasim puna. më vonë vlla, se nuk dëgjoj unë. Jo, jo. Mirë, mirë, vazhdo Prit, punë, rri, mirë, rri, mirë, hajde, mirë. Për këtë do bëjmë, thuaj. Jo, E, jo, po, do rri o bëjmë- vlla, rri, për do- këtë do e bëjmë, rri vlla. E. E këngën e do bëjmë këngët për këtu ore, do ri do mundohem mund të bëj një këngë për çunat që Apo. të hedhin like, të vënë këtu, Apo. rrin. Po Kupton, do Kristo bëjmë do për të fus çunat. pak më vonë vlla.